ku ne e ndjejmë që nuk jemi lënë më njanë, që nuk jemi të vetëm, sepse vetëm pak ditë më parë. Presidentja e Komisionit Europian, Ursula, shpilloi një turne në Ballkan dhe nuk solli me vete vetëm fjalë të bukura solidariteti, por edhe një mbështetje shumë të rëndësishme financiare, një mbështetje të rëndësishme financiare për ta filluar natyrisht. Nuk është e fundit. Po shohim ecuri në pjesën e ndërlidhjes, e siç e theksoi kancelari shumë qartë. Kjo nuk lidhet me ndërlidhjen e infrastrukturës dhe rrugëve tona në vendin tonë, por është dhe ka lidhje me ndërlidhjen e rajonit me Europën dhe Europën me rajonin. Shpresojmë që të shohim ecuri në sferën digjitale, sepse këto ishin tri shtyllat kryesore të procesit të Berlinit gjysh prej ditës parë: energjia, ndërlidhshmëria dhe pjesa digjitale. Por sot ne po përballemi edhe me aspektin e sigurisë kibernetike, siç u diskutua, dhe sigurisht ne duam të shohim gjërat të ecin në drejtimin e duhur për të rinjt tanë. Ne e kemi ngritur sërish çështjen se si të integrohemi sa më shpejt të jetë e mundur me sistemin arsimit lartë europian për universitetet tona. Dhe po kështu, për mënyrën se si mund të kemi një prani më të madhe nga Gjermania dhe vendet e tjera të zhvilluara të BE-s përmes sektorit të tyre privat dhe jo vetëm përmes financimit publik.